Ankara, Nikovas, Merathim, të dashur bashkëftar, të nderuara dhe shumë të respektuara familje të dëshmorëve, të dashur bashkëveprimtar e bashkëdrejtues, dy nënkryetar, zoti Duraku, Mexhiti, ministra, zëvendës kryeministra, bujari, Arbri, Kreshniku, nderuar kryetari komunës, Nikovës, nderuar deputet të zonës, Siri Gjaili, ashtu edhe e Jupi, nderuar gjithë ju, aktivist, edhe veprimtar, pranishëm këtu, nderuar kryetar i Degës, Kumanovës dhe shef i shtabit për organizimin e këtij referendumi. U thanë shumë gjëra këtu, nga parafolësit, me përgjësim më të lartë, u elaboruan, si nga Ministri Ekonomisë, si nga Koordinatori, si dhe Zëvendës Kryeministri dhe Ministri Arsimit, dhe unë nuk dua të përsëritem se që thanë, dhe nuk jem vetëm të thonë, po janë qëndrime dhe që u qëndrojnë pas deri në zbatimin e materializim të atyre përcaktimeve dhe atyre obligimeve që ne i kemi. Unë dua të ndalem pak në trajtim të çështjeve edhe në kohë dhe histori. Thuhet që historia nuk përsëritet, por kohët kanë dëshmuar që në disa akte, po si drama, edhe historia përsëritet. Një 1878, Bismarku thot, kush sundon me Maqedoninë, sundon me Ballkanin, kush sundon me Ballkan, sundon me Europë. Bismarku njihet si kontradiktor në qëndrimet e ti, në shkrimet e ti, por koha jep të drejtë se vërtet ky vend është shumë i rëndësishëm për arsye gjeopolitike, gjeostrategjike, ndodhet në ushkryq të Ballkanit. Dhe historikisht, këtu përplasjet nga matë më dhatë kanë qënë si në luftrat balkanike, ashtu edhe në luftrat botërore. Edhe të parë, edhe të dytë. Po edhe padrejtësit kanë filluar që nga konferenca e Shën Stefanit, deri të Berlinit, kongresi i Londrës, dhe tani në fund konferenca e Versailles, edhe dje me plot bindje e kam thonë, sepse gjatë këtyre 18 viteve, asnjëherë nuk kam hezituar të them të vërtetën për para miqve të ndërkombëtarë. Është bërë padrejtësi historike ndaj nesh shqiptarëve. Në të gjitha këto konferenca që i thash më lartë, padrejtësit të gjitha janë ushtruar mbi me. Janë coptuar toka shqiptare, janë dhënë toka shqiptare për kusuritje dhe për rregullim të problematikave në dobi të vendeve fqinje. Dhe për të forcuar miqësi e vendeve që bënin dhe ndanin politikat në atë kohë,
Për të rritë miqasi me këto vënde për rreth nesh. Asnjë nuk kam hezituar dhe nuk do të hezitoj ta them të vërtetën ashtu se si ka qenë. Dhe nuk dua të bëhem i moderuar artificial dhe të thirrem në kohët moderne, sepse po e harrove atë kaluar, atë të dhimbshme, asesi nuk din të ndërtoj të ardhme. Dhe nëse nuk ke paguar çmim, nëse nuk ke paguar çmim, sigurisht që do jesh edhe dorëlir. Por unë jam përfaqësuesi i një kombi dhe një populli që çdo kush ka dhënë, ka sakrifikuar dhe rrezikuar çmimin më të lartë. Të gjithë po të dalim këtu, secili një çmim e kemi dhënë nga familjet tona në periudha të ndryshme historike. Ona kanë masakruar, ona kanë burgos, ona kanë sakatu, dhe kjo është çmimi i lartë edhe me jetë e kemi paguar. Andaj, tani historia përsëri, po na përsëritet. Dhe në momente vendimtare, a do rrjashtohemi pra un bloku progresiv, apo do rrjashtohemi pra un bloku regresiv. Sot janë dy bloqe në veprim, a është bloku perëndimor dhe ai lindor. Si që ishte gjatë periudës së luftës së dytë botërore, alianca më e madhe e u hequr aso kohë nga Anglia, Franca dhe me ndihmën e madhe të Shtetet dhe të Bashkuarat Amerikës, sepse deri në luftën e dytë Shtetet dhe Bashkuarat Amerikës nuk ishën vendimarësit dhe politikë bërësit dhe kujdestarët mbi rrjedhat e politikës dhe paqës planetare. Këtë primat, Shtetet dhe Bashkuarat të Amerikës e morën pas luftës së dytë botërore. Dhe sot jam kujdestar të vëmendshëm dhe të kujdesshëm në lëvizjet dhe paqëbërjen planetare. Pas luftës së dytë, ku e mori primatin Shtetet dhe Bashkuarat Amerikës? Me planin Marshall. Plani Marshall akordoi fondet të tëra për të ndërtuar e fort dhe qëndrushme alianca veri atlantike. Dhe, sigurisht që filloi edhe lufta e ftohtë. Në këtë luftë të ftohtë, ne kemi qenë viktima. E tash, në 30 shtator votohet për gjëra madhore. Nuk është një problem se dalim në një referendum të rëndom dhe të hedhim votën ton për një marrëveshje. Kjo marrëveshje nuk është aq e rëndom, por është një materje që prodhon stabilitet, siguri, marrëdhënjet mira ndërëtnike, marrëdhënjet mira ndërfshinësore, zhvillim dhe prosperitet, ekonomik, investime, cilësi, në arsim e shëndetësi, po edhe cilësi në drejtim e administrim të shtetit. Do të forcohet sundimi i ligjit, shteti juridik, shteti ligjor, kjo është standard që asesis mund të nashkallohet, as të nënçmohet, sepse së mund të jesh pjesë Europës bashkuar. Por Europa, sa e sa investime ka bërë me miliona e miliarda euro e dolar për forcimin e këtyre institucioneve shtetërore. Logarisni
pas 30 shtatorit. Se cili do jetë angazhimi i Bashkimit Evropian dhe Shteteve Bashkuara Amerikës, NATO-s, që ne të bëjmë progres geometrik, që do të thotë, jo nga një atë të hecim, po nga 3-4 për të arrit, që të përmbyllim atë mision të madh, defunksionimin e paqes, stabilitetit, në brenda rajonit të Ballkanit perëndimor. Ka shumë dilema, sepse për Ivanovin, pasi bujari u përgjith se unë e pata në plan dhe e shkruten konceptin tim që ti bije mund ljullë bari. Edhe bujari nuk e la keq, stërvitjet i ka mësu, e morën mbi vepu. Mirë. Nuk ka humbës me këtë marveshje. Me këtë marveshje të gjithë fitojnë. Fitojnë shqiptarët, fitojnë maqedonasët, fitojnë shteti. Dhe ne nuk punojmë me standardet dy fishta. Natën të themi diçka tjetër dhe ditën diçka tjetër. Ne çka kemi e themi me dritë me diell. Ne kur kemi bërë marrëveshjen paqësore të Ohrit, e kemi ditë që jemi në pozitë të vështirë. Por ama e kemi ditë që nuk ka zgjidhje më të mirë se sa ai kompromis që u arrit. Dhe ne na mante shpresa. Kjo shpresë tani që ka ardhur në 30 shtator të përmbyllet, që ne t'jemi pjesë e Europës, t'jemi pjesë e NATO-s, të hiqem kufit në mes vëndeve të rajonit, mes Shqipëris, Kosovës, Macedonis dhe vëndeve të tjera, dhe të vendoset aj standart të cilin e ka Europa e Bashkuar. Lezër, motra, i avlen të theksohet në çdo takim e diskutim. Për Alzasë Lorenin jam vrarë 12.000 fëmijë francezë që i mobilizoi Luigi i 14. Dhe sot, Alzasë Lorenin nuk ka kufi. Unë e di që ne jemi vend i tragedive, unë e di që ne jemi i gjenocidit, të pa mansë. Jam vrarë djemë, jam zhdukur familje të tërë, për aman, 30 shtator duhet me ndonë. Se me luftra e me hakmarrje e me hasmërit të përheshme nuk ecë. Kam fillu bisedimet Kosovë, Serbi, edhe ajo që është e do të bëllë. A është e lehtë, së është e lehtë se dhe 2.000 njerës janë të pa gjetur, por kam bëjë eksperimente falongra Miloševićian, me tri e me treja shqiptarë. A është e lehtë? Nuk është e lehtë. Pa problem, tragedi e fatkeqësi në të ardhmen, rinis e fëmijëve që do lindin, bushtetasi duhet vendosin. Për të marrë vendime në kohë të lehta e vendime të lehta gjithkush i merr. Vendimet e rënda dhe të vështira i marrin bushtetasi, i marrin ata që shohin edhe pas kodrave, dhe në këto situata, ne duhet veprojmë guximshëm, me dy mendje e me hamendje, nuk ka progres, dhe nuk ecet për para. Andaj, është edhe vëndi, pikrisht në këtë kuvënd që kemi këtu, ne duham pajtimin, ne duham paqen, ne duham stabilitetin, ne duham ardhmërin, ne duham që fëmijët tanë jetojnë në paqë, stabilitet, siguri, të shkolluar në nivellet më të larta, me ekonomi të përparuar. Ne duham që fëmijët tanë mos kërkojnë jetë më të mirë, asë në Gjermani, asë në Francë, asë në Skandinavi, asë në Amerikë, sepse më besoni vëllezër e motrat e mia. Unë e kam
parë dhe kam jetuar thuese në gjithë Europën. Vend e diell më të mirë se sa ky yni. Dhe nuk ka thonë kotë rilindja si tanë kontarë. Bajta e vatanit me ambët se njata. Vërtet, është e bedarë. Por ama, ne të të jemi ata, të cilët duhet të administrojmë mirë, duhet të punojmë mirë, të luftojmë të keqen, punojmë dhe të angazhojmë. Sa ma përpara, të qojmë, çështjet, të mos e kërkojmë fajnë, as të Jovani, as të Stojani, po të kërkojmë të ata që u kemi besuar, në administrojnë, në qeverisin, të në përfaqësojnë, në ekzekutiv, në legislativ, dhe të mos hezitojmë të vërtetën, të themi hapur. Ne u besojmë, dhe besimin tonë zdojt të keqë përdor kërkush. Rëndaj, shrojtë si problem, po si do ikim, si do hymë në Europë? Po në Europë, ashtu si që jemi në marveshje të Ohrit, një hymë në Europë si shqiptarë, me flamurin tonë, me universitetet tona, me gjuhën tonë, ka dilema. Po kjo gjuha është votu dhe akoma nuk ka hymë fuqi. A Ivanovi i ka dhe 6 muaj dhe shkon në shtëpi. Ka marrë rast ekstrem shumë, sepse ligji për gjuhën nënshkruhet bashkë me marrëveshjen e presbës nga kryetari i parlamentit. Pasi të përfundoi referendumi dhe ky nuk është asnjë sekret, dhe e drejta e kryetarit parlamentit, nëse heziton kryetari i shtetit, që asnjëherë s'ka pas guxim, hedh firmën dhe ligji për gjuhën dhe marveshja e presbës dalin në gazet, botohen në gazet zyrtare dhe hypin në fuqi. Po e marrë edhe ekstremën e ekstremave, që nuk ndodhë edhe kjo. Edhe 6 muaj, a i shkon të shpia, gjuha shqipe është zyrtare. Po e marrë këtë marrë ekstremë. Andaj, dhe doja t'ju falemderoj nga zemëra për pranin t'uaj, për gjithat besim që keni shfaqur, atë për krahin që ju keni dhënë, familjarisht, në për krahje të këtyre proceseve, dhe unë jam mirë njohës si vllai juaj, si njëri juaj, se pa për krahjen e juaj, asë dhe në ditë sotshme nuk do kishë marë që ne në 37 orë të dalim dhe të votojmë për ardhëmëri, për brezat edhe ata që do lindim në të ardhën. 37 orë është moment historik i pa përsëritur. Faleminderit shumë, faleminderit. Gjithë mirë, ndërkohë.